Prej orës të tëra në radhë në Kakavijë qytetarja niset në këmbë dhe me slodhi së madhe shpërthen e revoltuar. Kam nevojë të urinoj. Ndërkohë që situata vazhdon të jetë e rëndë në pikën kufitare të Kakavijës, jo të pakt janë ato qytetarë që e kanë marrë rrugën në këmbë, duke parë si të vetme zgjidhje pas orëve të tëra në pritje. Një qytetar e cila kishte ecur 6 kilometra për të shkuar në doganë, është shprehur e revoltuar. Ajo me zërin që i dridhet, tha se ndihma e shtetit është një bidon ujë, ndërsa ka nevoja të tjera etike. Qytetarja tha se ka nevojë të urinoj dhe nevoja të tjera për higjienën sanitare. Çfarë të bëj? Vetëm unë punoj. Jam e detyruar të iki se më digjet puna. Ka shtet apo jo? Kush është ndihma e shtetit? Një bidon ujë. Unë dua të urinoj. Jam e perioda. Ku të ndërrohem? Vetëm ujë është ndihma e shtetit. Kjo është ndihmë. Është shprehur qytetarja revoltuar për mediat. Qytetarë të shumtë kanë marrë rrugën në këmbë për të kaluar kufirin duke lënë automjetet e tyre mbrapa.